Ara prezantojnë Big Brother 3-in, dhe unë jam aty. O Luis, po pse do të më bësh dalje më te Big Brother 3-in? Çka me mua? Por të shojmë formatin, çdo të bëhet prezantuese, ti të bëhesh motra e malle. Ti çka do bësh? Punoj staf, jam i zonë, me mikrofonin. Me mikrofonin.